Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nuk do ta besoni, ja sa vjeç është në të vërtetë Vesa Luma. Besojeni apo jo, këngëtarja e dashur Vesa Luma ka mbushur plot 39 vjeç. Emri i saj është ndër më të dashurit për publikun shqiptar, falë karrierës së gjatë, zërit të veçantë dhe energjisë pozitive që sjell sa herë ngjitet në skenë. Edhe pse vitet kalojnë, Vesa nuk e ka humbur hijeshinë e saj karakteristike dhe shpirtin lozonjar që e ka ndjekur që nga fillimet e saj muzikore. Kohë pas kohe ajo është rikthyer me paraqitje të veçanta në skenë, duke dëshmuar se dashuria për muzikën nuk shuhet kurrë.